Mirë, në këto qase, unë do doja të përshëndesja Wilson Imamaj, një qytetar i cili jeton atje. Wilson, të përshëndes. Përshëndetje. Të lutem, nëse mundet të na shpjegosh si kanë qenë momentet e para të tërmetit, si është përballuar në Turqi, si kanë qenë informacionet e para që keni marrë. Po, pikë së pari, më lejoni t'ju theksoj se Turqia, gjithashtu si Japonia, në të njëjtën kohë, është një nga vendet e cila ka është vend sismik. Okay. Por tërmeti sot ka filluar, domethënë ka ndodhur aty rreth orës 4:17 të mëngjesit. Që në orët e para të mëngjesit instancat më të larta shtetërore, duke përfshirë edhe presidentin e Republikës, kanë qenë në ndjekje të vazhdueshme të kësaj ndodhie. Por tërmeti ka përfshirë pothuajse gati 9 qytete të ndryshme dhe ka ndodhur në pjesën juglindore të Turqisë, që do të thotë gjysma e Turqisë, gjysma e artës së Turqisë është e prekur nga tërmeti. Qytetet të cilat janë prekur më shumë janë qytetet e Karaman Marashit, aty ka qenë edhe epicendra, një tërmet gati 7.7 ball. Deri më tani kemi 912 jetë të humbura dhe gjithashtu 2818 të lënduar. Por duhet të shtojmë se ka ndodhur dhe një shkatrim banesash aty, gati mbi 1000 banesa janë rënuar momentalisht. Zëvendës presidenti i Turqisë, zoti Fuat Oktay, ka bërë një konferencë, ka mbajtur një konferencë për shtyp, po? Në të cilën ka folur në lidhje me tërmetin dhe aty u ka thënë gazetarëve, mediave, që të jenë shumë të kujdesshëm në lidhje me informacionin. Dhe kur t'japin shifrat, t'japin vetëm shifrat zyrtare. Por, gjithashtu instancat shtetërore i kanë organizuar dhe u kanë dhënë urdhër të gjitha ekipeve mjekësore dhe të kërkim shpëtimit që të shkojnë në zonat e dëmtuara nga tërmeti, duke pasur parasysh të gjitha spitalet dhe instancat shtetërore, si që janë bashkit, komunat e të tjera. Duhet të theksojmë se tërmeti nuk ka ndodhur vetëm në zonën e Turqisë, por aty ka prekur edhe disa qytete të Sirisë. Po. Në të kohë është prekur e Siria dhe aty kemi jetë të humbura, ndërtesa të rënuara dhe njerëz të lënduar nga tërmeti. Para pak minutash, ministri i shëndetësisë së Turqisë i ka urdhëruar të gjitha ekipet mjekësore dhe spitalet në 81. Okay, ka një problem me lidhjen direkte regjia. Sapo të jetë gati, ju lutem më njoftoni. Po, po, tani jemi okay, tani të dëgjoj. Po. 81 zona të Turqisë, në mënyrë që të shkojnë dhe të vinë ndihmë të plagosurve nga tërmeti. Por duhet të theksojm se ky është tërmeti i dytë më i madh në historinë e Turqisë, që pas atit të gushtit të vitit 1999. Ky është i dyti më i madh që nga ajo kohë. Dyti më i madhi sipas të dhënave zyrtare të byrokratëve turqisë.